Gjindosja. Dielli është zënë nga një tyl mjegulle që s'resht. Si ai, o hënë e jetës sime, unë me hije do të të vesh, ti e tëra në humnerën e mërzisë, hidhu ndesh, e fli ose tymos, si ta kesh qejfin, ngrysu ose hesht. Kështu të dua, megjithëse si e dalë nga ajo gjysëmhije e një ylli të eklipsuar, ti sot po më ngjan me përsosmëri, e mbi vendet ku marrëzia mbretëron, e krekosur rri, ashtu qofsh përherë, shkicë prej mhillit, kam magjie. Flakë për bebëzat e tua merr prej lampardëve. Dëshira plot zjarr ndiz nëpër sytë e vulgarëve. Ti, që e gjitha më je kënaqësi, e butë apo frerëlëshuar, je ajo që do të jesh natë e zezë apo agim i kuq për mua. Pse? Nuk të duket gjithë fuqi ky trupi im i dridhëruar, që nuk ulëret? O, i adhuruari im, unë të dua. Një fantazmë. 1. Errësira. Thellë shpellave të një trishtimi të padëgjuar, ku fati im tashmë më ka lënë syrngjyrosur, me të vetmen mikeshë natën e vrazhdë të marrosur, aty ku kurrë s'përvidhet një rrëzë dielli e gëzuar. Unë i ngjaj një piktori nga kush e di ç'zot përqeshur, i dënuar për të pikturuar, o medet, veç mbi terr, që i shtyrë nga një oreks fundberë si një guzhinjer. Zemrën time gatuaj kafshatë gojës për t'ia ngjeshur, atëherë papritur shkëlqen duke ia përzgjatur një fantazëm, mbrujtur në hir mirësie e shkëlqimi, e tek e shoh aq orientale, ëndërrimtare të përflakur. Në çastin kur trupin e bukur tërësisht shtrin, vizitoren time misterioze unë njoh, po, është ajo, e zezë, por e shndritshme nga një zjarr që të ngroh. Parfumi. Lexues, ndonjëherë a të është dhënë, më thuaj, plot etje të shijosh ngadalë aromën e temjanit të derdhet valë-valë, a të myshkut në qese që rrënjë ka zënë? Kështu t'i hedh joshje e thellë e magjishme në të tashmen të shkuarën e rindërtuar, si ai i dashuruari përmbi trupin e adhuruar të kujtimit këput një lule të hijshme. Prej masës së flokëve të rëndë e elastike, e shtratit temjanit qese e gjallë aromatike, Çlirohet hovshëm një aromë plot egërsi e prej veshjes së kadifejtë byhrunxhuk, njomur në çdo pore prej qelibares rinore freski. Shpërthen kudo parfumi i një gëzofi të butë. Korniza. Si kornizë e bukur shtuar në një pikturë, edhe pse krijesë e një peneli tërë kreni, unë s'e kuptoj se ç'gjë e çuditshme e magji është ta veçosh nga e pamasa natyrë. Çdo xhevahir, çdo stoli, çdo metal e prarim, aq shumë i shkon asaj së rralle bukuri, asgjë s'ia turbullon të përkryerën qartësi. E gjithçka i shërben si një përvijim. Ndaj ndonjëherë më duket se ajo beson se secili prej njerëzve të kësaj bote e dashuron, e lakuriqësinë derdh me dëshirë në ëndërrime, në puthjet e mëndafshit a të veshjeve intime dhe e shkathët apo e avashtë në çdo veprim shfaq të një majmuni naive mirësinë. Portreti. Kjo sëmundje dhe kjo vdekje po e bën hi. Tërë atë zjarr që ne na kish përzhitur, po prej atyre syve të ndezur, tërë butësi, Po prej asaj goje ku zemra ime ish përmbytur, e ngazëllimeve më të forta se rrezet e ethshme, po prej puthjeve pasionale balsam në këtë jetë. Thuamë, ç'mbeti vallë shpirti im sa e tmerrshme? Asgjë, veç një pasteli trengjyrësh fare të zbehtë, që si unë shkrihet brenda një vetmie të shkretë, e koha kjo plakushkë që të fyen e s'të lën të flasësh, me krahun e saj barbar, ditë për ditë e godet, po kurrë i kënaqur i artit dhe i jetës, vrasës i zi, s'do t'jesh, kur edhe në kujtime të ma vrasësh, atë që për mua qe e vetmja kënaqësi dhe lavdi. 39. Po të dhuroj këtë tufë vargjesh, gjersa zëri im prore, lumturisht të zbarkojë në të largëtën epokë e si një anije e shtyrë nga një bunatë e fortë, një mbrëmje të bëj që të ëndërrojë mendja njerëzore, Kujtimin tënd, njësoj me një përrallë të paqartë fare, që lexuesin si shungullimë daulleje e kapit, e si hallka e një zinxhiri vallëzor e mistik, rri shpesh e varur mbi të gjitha rimat e mia krenare. Qenie e mallkuar së cilës prej honit të thellë det, gjer në të lartin qiell, askush veç meje përgjigje s'të jep. O ti që si një hije lë një gjurmë fare të brishtë, tek shkel këmbëlec e u hedh një shikim të fildishtë. Budallenjve që ju duke u trishtuar o statujë larë në art, e një ëngjëlli ballëbronz me sy të zi shkëlqimtar. Semper Adam. Prej nga vjen, më thoje, ky i çuditshëm trishtim, që bie mbi të ziun shkëmb të zhveshur si deti me tërbim, kur zemrat tona në këtë jetë janë vjelë një herë, të jetosh është veç një fatkeqësi, E ky s'është një mister. Është një dhimbje e thjeshtë, elementare, nën zë. Është si gëzimi yt për çdo njeri, manifest i qartë s'ka më. Ndaj, prapsu e bukura ime, kureshtare aspak mos ji, edhe pse zëri yt është aq i bukur, aq kumbues, ti bëj qetësi. Sus edhe ti, injorant, shpirt i një ekstaze që kurrë s'prehet, gojë e së qeshurës fëmijore, se më shumë se kjo jeta jonë, shpesh vetë vdekja në fijet e saj të buta na shtrëngon. Lëre, lëre, këtë zemrën time në një gënjeshtër të dehet, si një ëndërr të bukur thellë në sytë e tu të kridhet rehat, e nën hijen e qerpikëve të dremisë për një kohë të gjatë. Një e tërë. Djalli, nën dhomën time të lartë, këtë mëngjes erdhi të më vizitojë, e duke dashur të më fusë në qark, tha, më duhet mirë ta kuptoj? Mes gjithë atyre kurbave plot bukuri që trupin ia kompozojnë magjishëm prej nga krijohet tërë ajo e saja fuqi, nga pjesët e zi e rozë bashkuara lirshëm, cila është më e ëmbla, o shpirti im, ti përgjigjen plot me neveri ia hedh, Gjersa për mua është e tëra një shërim, asgjë prej saj unë s'mund të zgjedh. Kur më është pasioni në këtë jetë, s'dua t'ia di nga buron magjia e saj. Ajo si agimi dritëfortë sytë t'i vret e si nata të ngushëllon në vaj. Harmonia e artit, trupit të hijshëm, është sajuar deri në përsosmëri, e çdo kërkim është i pafuqishëm, një qenie tjetër t'i gjejë ngjashmëri. O metamorfozë e një krijimi mistik, ku të gjitha ndjenjat kam shkrirë unë, Se është frymimi yt që bëhet muzikë, ashtu si zëri që bëhet parfum. 42. Ç'do më thuash sonte, shpirti im i shkretë vetmitar? Ç'do më thuash zemër, oh e vyshkura, zemra ime ti? Për më të ëmblën, më të mirën, bukuri të paparë, që me shikimin e saj hyjnor të ka lulëzuar përsëri? Krenaria jonë i gjunjëzohet duke i thurur lavdi, syve të saj velluar nga një qartësi dritëshumë. Fuqia e saj është e një të pafundme ëmbëlsi, mishi i saj shpirtëror ka të ëngjëjve parfum. S'ka rëndësi në është natë apo vjen në vetmi, përzier mes turmës apo rrugëve nëse e kërkoni, Si pishtar në ajër, fantazma e saj do vallëzojë në qetësi. Jam e bukur e për hir tim, veç bukurinë dashuroni. Thotë e shton, mbani vesh mirë se ç'po ju urdhëroj, se unë jam muza, Madona, jam ëngjëlli që ju mbroj. Pishtar i gjallë. Sy të mbrujtur me dritë para meje kalojnë, prej të një ëngjëlli të mençur pa dyshim magnetizuar. Këta vëllezër hyjnorë, këta vëllezërit e mi shkojnë, shkrepëtima diamanti syve të mi duke lodruar. Më gjejnë shpëtim prej çdo mëkati e në çdo pusi, hapat e mi i drejtojnë në udhën e bukurisë së rrallë. Ato më shërbejnë, por jo, unë jam në të atyre skllevërit me tërë qenien e bindur ndaj këtij pishtari të gjallë. Sy magjikë të shndritshëm me një qartësi mistike, Qirinj shkëlqimtar që në mes të ditës ndriçon, ju dielli sa ju skuq, por s'ua shuan dot flakën fantastike. Qirinjtë vdekjen nderojnë, kurse ju rizgjimin këndoni. Po, po, ju ecni e këndoni të shpirtit tim rizgjim, yje që asnjë diell s'mund t'ju barazohet në shkëlqim.